Një tjetër pingpongist i njohur ashtu Dansi Gezim Pepa ka pasur fatin të jetë pranë Rik Berishës si në fushën e lojës, por edhe kur drejton dhe si trajner. Pepa, çfarë kujtoni nga karriera sportive me të minjorin Rik Berisha në fushën e pingpongut? Ashtë kenë Championship 1, por trajneri i mirë 2, edhe mësusi i mirë 3. Unë kam respekt e motë, edhe në ngushëllim e familjes tine. Unë kam pas fatin jetë mirë, që s'kam vit me të, po kam pas trajnerë. Për mua kanë trajnerë më këllushëm. Komentohet shumë ndeshja, apo ndeshjet me ekipin kinesë, ku Rik Berisha ka demonstruar një cilësit mirë. Po, në atë kohë e më kënë të gjithë, se pak e mojë men, por me të njime në shokve, a kënë lejtari, mish jesë kështë i mirë, Championship 1, ashtë i vitë mi Championship 1 që ka dani, ka qitë vazhjenë atë vite. Pepa, falenderit. Ju lutem, ushtrim e familjes tine.